Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nuk keni për të abesuar se qëfar ndodh me trupin të uaj nëse hani dy luk mjallë gjdo di. Mjallë ti mund të bëj po thuaj se gjdo ushqim të shishë dhe kështu mund të jetë një nga mbëlsirat që nuk duhet të evitohet. Ullunti me dhe reja ka në treguar se mjalti mund të përmirsoj nivelin e sheqeri në gjak dhe të kolesterolit. Me gjitha dhe disa loje mund tjene edhe më të mira se të tjera. Studiues nga Universiteti Torontos ka në në përfundim se Mjalti mund të përmirsoj një sërfaktorës të mirë edhe të ullë rezikun e problemeve kardiologike. Studimi u fokusuar në 18 testat të kontroluara që përfshin më shumë se 1100 pjesëmarrës vetë që zgjati 2 muaj. Rezultatet treguan se konsumi i mjaltit ka një efekt pozitiv në shëndetin kardio-metabolik, si ulja e sheqerit në gjak dhe nivelin e kolesterolit. Pjesëmarrësit që konsumuan mesatarisht 2 lugë mjalt çdo ditë, u vure se mjalti i papërpunuar edhe me lule ishte shkaku i shumë përfitimeve shëndetësore. Nga ana tjetër mjalti u përdor edhe se ishte efektiv në trajtimin e shumë problemeve. Të rezultate janë befasuese sepse mjalti përmbarët 80% sheqer, kështu që mund të mos ketë të kuptim se diçka e ti dhe ëmbël mund të ullë sheqeri në gjahë. Por mjalti është gjithashtu një prej përbërjeve komplekse të sheqernave, proteinave, acideve organike të tjera, të cilat janë zagonisht shumë të rralla për trupin dhe komponimet bioaktive që kanë shumë të njërë dhe kënë përfitime shëndecore, dhe mjalti kanë të reguar se janë në një kur ideale për trajtimin dhe furcimin e shëndetit të njeriu. Mjalti është në nektari më i ëmbëli koncentruar i luleve, që është përpunuar nga bletë dhe që është të këtyre në një shurru të pasur. Gurimi i nektarit nga i cili është mjalti e përcaktonë në gjyren dhe aromen e ti, përsa lojimi i mirë mjaltit është ajme në gjurë të qelur. Mjaltin më të mire bëjnë në bletët roja, kurse e mbledhin atë në përviset malore dhe në drurët e tyre. Mjalti është shumë i dobishë, a i ka vlerat të mdha ushqyese. Mjalti është një ushqyes me kalorit të larta dhe me fuqit të larta të qëndrueshme. A i është një mjet shpërblerës dhe laksativ i trupi. Përënda edhe shumë ekspert të në njerëzit me imunitet të dobët që ta përdorin mjaltin në djetat e tyre të përdiqme, për të rritur edhe funksionat trupore. Në këtë video do ju të regojmë disa nga të mirat që do të marrë trupi juaj nëse hani të pak një lukë mjallë gjdo di. Duk e pire mjaltin e shkrirë në ujtë, të gjitha një e zorve do të shduke. Gërënja e regull të mjaltin dihmo në performancën më të mirë të trurit juaj, mundësin, të uaj, duke arritur mundësin e forcimit të memorjes, si dhe forcon trupin fizikisht. Nëse mjalti pjet i tretur në ujtë ngrohtë, ndimon kundur problemeve të diarres. Nëse mjalti pjet vazhdimisht i tretur në ujtë të ftohtë, rikmon edhe në rastin e kaps të lëkut. Me përdorimin e mjaltit pasurohet gjaku dhe lehtësot qarku dhimitit, nërsa trupi mund të përfitojë shumë benefite. Mjalti është i lacë i vetëm për shërimin e të rakhje vëhet zemrës në mënyrë që të qetësoj tak një alt i kryon lehtësime në organizëm, ndërsa shqeqeri e rëndon atë. Një alt i që pjetin zekhtë për 7 minuta, përzjet me gjaku, ndërsa i ftohtë për 20 minuta. Kura e të një alt punon në regu dhe mund të nevojitet plura dhe ilace për të ndihmuar për punimi. Një largon dhimbjet në sy duke fërkuar me gjisht të pas të rësyrin. Për anëmikët, një është një bombë gjaku. Për dhimbjet e kockave në grënja e mjaltit është një ilaci pa diskutueshë të sëmurët nga verdhëza në qoftë se në mëngjes dhe në mbrëmje hanë mjarë, për 20 dit, ata do të kene lehtësimet të ndjeshme. Mjallë të largonë në ngërë që nervave, a i ndihmonë në rritjen dhe zhvillimin e fëmive. Personave që janë në nervos i dhe atyre që ka në probleme me gjumin, mjallë të ndihmon për të qetsuar. A i cili ha një mjallë duke përzirat me ushqimet të ndryshme, mund të trajtojë edhe problemet e hemoroideve. Nëse mjalti të rritet në qumë të ngrohtë, të është duk edhe problemet të zorve. Nëse mjalti lyhet mbi marmalat të në nëzekhtë dhe ata e vini mbi qaf ose në gjoks, dhimbje e fytit me njërë largohet. Kjo bëhet kur keni ndezje të problemeve me angininën. Nëse sasit e caktuarët të mjaltit përzien me vishnjë dhe shpëllajt fytit disa erë në dit, era e rajke e gojës me njërë do të largohet. Mjaltit përdoret për shërimin e sëmundjeve dhe plakve të gjelbosjes. Plagët të tida që duen me njerë të luen me mjartë, ndërsa të sëmurë duhet të paracitën të këmjeku. Mjartë të i përdoret edhe për lehtësimin e dhimbjeve të stomaku. Plagët e zorëve të lukëthit, mjartë të mund të i kurojë me lehtë. Gjatë një ave duke ngrënë të pakten disa lukë mjartë në ditë, do dhëta keni me të lehtë të keni një curimë të mirë të sistemi të uaj dhe të ambronjetë të nga problemet të zorëve. Nëse dhimbjet e shpinës dhe të shpatullave vendet ku ndjeni dhimbje, i lueni me mjalt edhe mbi të vendosni edhe piper, plur, të shtypur, dhimbjet me njerë do të qetsohet. Mjalt i bletës është një lach i mirë kundër reumatizmës. Ko paskohe, duke luajtur, ju mund të keni edhe kafshime nga bletët, por duhet të dini nësa ato janë të mira kundër dhimbjeve reumatike mjalti ka një sër benefitesh në trupin e njeriu. Prandaj duke e përdorur atë si duhet, do ta keni më të lehtë të përfitoni nga benefitet tje, e tij. Pasi ajo është një nga cilësit më të mira që natyra i ka ofruar njerëzimit për shkak të vlerave të tij të, të mrekullueshme. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj atë bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tukë duke pyrë mjallë të shkryrë në ujë të gjitha njëllat që mund të keni në zorë të uaja, do të shduke. Ngrënja regull të mjallë të do të ndihmoj në performance më të mirë të trupit, duke e forcuar atë fizikisht. Nëse mjallë do të apini gjithmon të tretur në ujë, do të keni më të lehtë të mos vuani më nga problemet të diarës, por duhet të dini se nëse e pini atë në temperaturë të vtohtë, ajo është i mirë kundur problemeve të kapslakut. Si që dini, mjalti mund të përdore si një ilaqë për shumë së mundje, si ato të lëkurës, të organeve të tretjes, të mëlqis, të veshkave, të zemrës, të sistemi nervor, të syve, të gjëndrave femërore, të organeve të fremëmarjes, dhe gjithashtu me rëndësishme mjalti mund të ndihun që të më zvuani nga allergji. Shumë njërës provojnë në dhimbje të shtuës kurizore, të cilat shkaktojnë nga traumat, moshaj thyër ose sforcimet fizike. Këto kryojnë dhimbje si pasu e shtypjes ose presionit të fjeve nërvore. Për lehtësimin e dhimbjeve shpesh përdojnë në barna ose mesaje, ku mund të keni edhe tjejp një rezultate pozitive. Përdoret operimi gjatë të cilët mjekë këndërhyjnë edhe në disk ose në ruazat e dëmtuara. Një grup mjekë në qëndrët mjekësore në Universitetet e Kalifornijës e Veriut, thonë se mjalti mund të ofruj shumë benefite për shëndetin tuaj duke o përgjerë me piperin e kuqë Do keni më të lehte edhe të lehte soni problemet të dhimbjeve të shpinës, sidomos ato të cilat janë të forta. Mjalti mund të përdoret edhe si një bimë me përzjerjet e mjaltit si një përbërje efektive kundër gripit. Një studim i realizuar ka të reguar se kërcetina, substanca e cila është e pranishme në fruta dhe perime, shkurton kohë zgjatin e gripit. Përveç kësaj shkencëtarët kanë pohuar se ushtrimet intensive rrisin prirjen edhe për rritjen e imunitetit. Mirë po, kuercetina mund të ketë efekte pozitive në shërimin e trupit kundër ftohjes. Jo mund të përdorni atë edhe në kura populore. Për hipertensionin merë një ditë lukë gjedhe, me rënjë majdanozi, hidhni në një litër me uj dhe vloni për 8 minuta. Pas i e kulloni, shtoni edhe një lukë mjaltë dhe konsumoni të përbërje, për trajtimin e problemeve të hipertensionit tensioni tuaj. Në mënyrë ushqyese, një luk gjedhe me mjalt përmban 64 kalori, 17 gram sheqer përfshirë fruktozën, glukozën, maltozën dhe saharozën. Ajo përmban praktikisht edhe yndyra ose proteinat të shëndechme. Mjalti, më cilësi të lartë, përmban shumë antioksidant të rëndësishëm, du përfshirë në acidet organike dhe komponime fenolike si flavonoide. Antioksidantët që ndodhën të mjalti ndihmojnë në ullje në presionit të gjakut. Presionit i gjakut është një faktor i rëndësishëm i rezikut të sëmundjeve të zemrës, dhe mjalti mund të ndihmojnë në ullje në ti. Kjo përshkak se përmban antioksidant që kanë qënë të lidhur edhe me presionin e lartë të, të gjakut. Pas ta të gjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like, dhe ta shpëndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të do.